Cilat janë bazat e kësaj aktakuze të cilën e keni ngritur, por që në fakt nuk e keni dërguar në gjykat, rrethon për cilën do të flasim në vazhdim. Cilat janë pikat e forta të kësaj aktakuze? Betim këtu kemi të bëjmë një vepër penale, keqpërdrim të pozitës së autoritetit zyrtar nga ana e personave zyrtar. Respektivisht nga ana e antarëve, të cilët tani të akuzuar pra, të komisionit qeveritar, cili është besu një detyrë për njohje dhe verifikim statusit të veteranëve të luftës së shoqërisë shqiptare të Kosovës, të cilët me veprime apo dhe me mos veprime tyre u kanë mundsuar me shumë se 19.000 personave të përfitojnë statusin e veteranit luftetar në kundërshtim me ligjin. Po flasim për një proces të kundërligjshëm, ku në këtë akuzë në shkruar nga ana ime provohet se personat nuk i kanë respektuar procedurat dhe ligjin. Ky komision kishte leju që një numër i madh i personat përfitojnë nga statusi i veteranit luftetar, të cilët në kohë lufte ishin të mitur apo fëmijë. Pastaj personat që kishin kryer vetëm, po e përmendni, vetëm aktivitete logjistike, financiare ose politike. Pastaj kishin përfshirë edhe persona tjerë që nuk e kishin kryer shërbimin deri në përfundim të luftës, ashtu siç e kërkon ligji për veteranin luftetar, duke i kategorizuar edhe veteranët pjesëmarrës dhe pjesëtar të përfitojnë si veteran luftetar. Pra duhet bëhet qartë kjo për publikun. Fjala është për kriteret e ligjit për veteranët, të cilat nuk janë respektuar, duke i legalizuar dhe miratuar gjitha këto shkelje me vetdije. Lënë ceket se askush më mirë se sa antarët e Komisionit Verifikim Shtetor nuk ka qenë informuar me përmbajtjen e ligjit. Betim, gjatë punës, ky komision e ka krijuar edhe një nën komision të mbrëmshëm që është marrë edhe me hartimin e përkufizimeve për gjitha kategoritë e veteranëve, të cilat propozime me pas që dërguar në zyrën ligjore të kryeministrit, e pas që në aprovu tilla e dërguar në Komisionin për Kacë Parlamentar, dhe si të tilla ashtu në aprovu pastaj edhe në parlament. Gjitha propozimet e tyre në aprovu. Që edhe sot janë norma që duhet mu respektu. Se sa jo serioz kanë qenë antarët e komisionit, po e përmend edhe një fakt. Personat e njëjtë, të cilat i kanë hartuar listat fillestare, në shkallë të parë, i kanë shqyrtuar edhe ankesa, që është absurde. Ani pse vetë ky komision kishte krijuar një përsëri prapë në komision për 5 antarësh për shqyrtim të ankesave. Madje ka pas edhe një draft rregullore për hartim të këtyre ankesa, por në fund është injoruar nga vetë Komisioni i Verifikim Shtetor. Dhe çka kanë vendosur? Kanë vendosur që përsëri personat e njëjtë ti kryejnë edhe shqyrtimin e ankesave. Dërsa për këtë mënyrë të veprumit, ka pas edhe përplasje vetë brenda Komisionit Verifikim Shtetor. Ka pas edhe antarë të cilët edhe kanë dhënë ndërheqje. Këtë kjo me qëllim që s'kan dashur të jenë pjesë e një veprimi të kundërligjshëm. Dhe pastaj kuptohet ka ndodhur çfarë ka ndodhur, për të jemi ndjeni tash, do të kemi numër kaq të madh veteranë luftetar që dita ditës veç po rritet.